Prej nën muaj që administratat bashkjake në Shqipëri vazhdojnë të përbalen me sfidat të reja në menagjimin e problemeve të kryuara nga pandemia, duke filluar me shërbimet në dhe qytetarve, më e familjeve në nevoj, vjelen e taksave, por edhe realizimin e investime publike. Kryetari i Bashkisë Malcie Malla, një nga bashkitë vogla në veri të Shqipërisë, Tonin Marinaj, thotë se për vetë veçoritë e zonës, situata ka qenë më lehtë për tu menaxhuar në krahasim me bashkitë mëdha. Duke pasur parasysh në një vend bujqësor, si të tush e kena kalu ma me letësi për saj për këtë, këtë kësaj situatë. Ne na ka favorizu dhe kjo pjesë si këtu nuk kena fabrika, dhe duke mas pas fabrika, kuptimin fjallë të grumullim, ose njëshjet të njëzve, edhe infektimet kanë kenë ma të vogla, dhe si tush e, managjimi ka kenë mai letë, se sa në qytetet mlaja, si mund të jetë Tirana po Shkodra, ku dënsie e popullsis është shumë shumë e madhe. Ndryshe nga bashkite vogla, bashkit me një numër të malë banorësh vazhdojnë të përbalen me sfida më të vështira. Kryetarja në e bashkisë shkodrës Vëltana Ademi, thosë se shkodra është në tërbashkit me të goditora, jo vetëm për nga numëri i lartë të infektuarve me COVID-19, por edhe në aspektin ekonomik, pasi si pasaj, bashkia shkodrës dhe ajo e vlorës renditen në dy bashkit me numëri më të lartë të bizneseve të mbyllora. Ne numërojmë, sidomos në këtë periudën e fundit, pas muajit mars, pril, 414 biznese, 65% më shumë se sa më përpara, po krasur me të njëtën për të një vitje më përpara, duke e vënë në shvështësi ekonomin. Sepse ekonomia është ndoshtë ajo është në shtylla kryesore mi bazën të cilës edhe funksionimi i jetës normali në qytet bazohet. Kjo ka si edhe dhe reduktimin e vendeve të punës, pse jo edhe më pas si pasoj edhe kushtet ekonomike, sociale, ka rritur varfërin, ka rritur nevojën për mështetje. Në kushtet e masave kufizuese për mosparapje në COVID-19-ës, administratat bashkijake vazhdojnë të përbalen me vështersi për vjeljen e taksave vendore, mbi të cilat në bështeten edhe shërbimet dhe investimet publike. Kena pas rase që dhe bashkine kena mëll, kur kena identifiku dhe me thonë rase të COVID-it, tarnat kuptohet që janë madhë fështira për tim lill, sepse edhe tarnat shumë biznesi kanë pas ma, ma, të, ma të vogla. Kena i nërshim Jo, me në i presinje të mallë, dhe me thonë, sepse vetë, vetë biznesi ne ka mirë kuptua, po vetë banorët ne ka mirë kuptua, që e, për të marrë shërbime duhet të pagushë, por që normal nuk është rezultati i viteve ma përpashme përsa i përket viljes taksave. Ndërsa për një bashkisi shkodra me rrët 205.000 banor dhe shtrijet të gjërë të teritorit, situata pandemis ka patu ndikim jo të vogël në të ardhurat e bashkis. Besojmë që dhe në fund të këti viti të mund të arrim të realizojmë rrëth të djetë të të ardhurave që ne kishim pasmenduar menduar për para se sa të hynim, të fillonim këtë vit gogjatë të vështirë, sepse u përbalëm në muajnë mars me pandemin, nga në tjetër nuk kemi lëvizër me shërbimet, pra shërbimet i kemi dhe në standartin, ashtu si kurse ne kemi bërë gjithmonë, bilës në doshta më mirë, duke angazhuar edhe borimet të tjera për përbalimin e emergjensës, kemi realizuar në dërgjështet e tre projekte të planifikuar atë investimeve, kemi realizuar 52. Pas në në muajsh të masave kufizuese për shkak të pandemis, endë nuk është e qarë se kur dhe rekurdo të vazhdojnë dhe nëse do të ketë kufizime të reja gjatë periudhës së dimrit, kufizime që do të vinin përballë sfidash të reja, jo vetëm administratat vendore, por edhe komunitetet lokale. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllum Sulo.